Pandemiste, mirë mbrëma, mirë se erdhët në këtë emision që është i pavarur. Ne vazhdojmë ndet jemi të pavarur. Domethënë, askush nuk na ka vënë, nuk na ka hequr stolin se litarin fyt e kemi. E kemi nga ana ekonomike, e kemi nga të drejtat sociale, e kemi nga media, e kemi nga të gjitha anët, por sidoqoftë. Stolin nuk na kanë hequr dhe ne mund të quhemi të pavarur. Apo jo? Do të bëjmë një emision sot, do kënaqemi. Nuk kemi peshk si radhën e kaluar, nuk sjell gjithmonë lumi kërcunj, po do kemi gjëra të tjera. Dhe me që jemi tek gjërat e tjera, gjën e parë që do të falenderojmë janë sponsorat tanë. Pra, ne nuk do të ishim këtu me surrat, pa qenë Eco Market, i cili këtë emision e mundëson ai dhe Agronduka. Eco Market, mos harroni këtë emër, i cili dhe në kohën e pandemisë u gjend me një telefon duke prodhuar produktet. Sot është marketi më i pasur në Tiranë. Më i pasur në sensin e produkteve që keni, cilësisë edhe çmimeve më të leverdishme. Ne jemi në Upcom dhe falenderojmë dhe Vodafonin, i cili këtë televizion e bën të transmetueshëm të parë për ju, pavarësisht se një pjesë e madhe janë duke na parë në Facebook. Do të falenderojmë Tërmetin, i cili e tundi edhe sot, s'kemi që bëjmë o pandemi o Tërmet, një nga të dyja do t'i kemi. Nuk është pjesë e këtij emisioni, por sidoqoftë, për të thënë dy llafe më shumë u bë sebeb ujin lajthisa. Me që Tirana 2 ditë ka qenë në riparim, thot Lali, dhe ne e dim, po tha Lali nuk gënjen, ujin lajthisa, i cili etje na e shuajtin këtë periudhë, po natyrisht. Natyrisht është sfida më e fundit e kësaj vere. Është produkti më i fundit shqiptar, tradicional, e kush tjetër përveç Bugaçes. Bugaçja e cila për sponsor, natyrisht nuk e kemi ende, po do të luftojmë shumë, sepse po vjen fushata dhe populli shkret shqiptar. Në vend që ta marrë mielin ashtu gati, do të jetë ndoshta më mirë të haj Bugaçe. Mata regjis, si çdo herë kur është ky emision, është i pa lodhuri Kristi, i cili ju do ta shihni në defusi dhe insertet koreale këtë vëbast, në ka ardhur dhe një ushtar nga Greqia, i cili e kanë kthyer për motive shëndetësore. E kemi këtu. Sepse ka në organik, e ka çdo vend pune, duhet të ketë edhe një person me aftësi ndryshe. Ne e kemi këtu në televizion, i cili gjithashtu mundson këtë emision. Nuk është Kristi, por nuk e them emrin e personit, se nga që është montazh edhe mund na presin ndonjë gjë si diet. Ku na e pret. Atëherë ishim tek Bugaçja, është trendi i fundit i kësaj vere. Është street food është ushqimi i rrugës, është më i miri, më i shishmi, është edhe kush i bën reklam. Natyrisht ju e kujtohet Barcelonë. Ma fut me zë ta shohin shqiptarët. Zë dhe figurë. Shumë në rregull. Ja ku jemi. Mirë se erdhën traditën e Elbasanit. Moza Gjiasani. Mirë se erdhën. Bugaçja më e mirë e Elbasanit. Faleminderit. Sa herë kanë ardhur kanë marrë Bugaçe këtu dhe na kanë sjell, sot ka marrë me ble vet Bugaçen. Faleminderit. Është specialiteti i Elbasanit dhe kruasanti i Shqipërisë. Në veçanti gjalpi që i shkret bëshumic, apo ja Moza. Aty kemi gjithë Ja, kitchen. gjalpi shkret. Kemi ndyra. Kjo pra është Bugaçja e famshme e Elbasanit, e cila është specialitet i këtij qyteti tipik. Në çdo byrektore kishim një zgjedhje midis byrekut dhe Bugaçes. Simit e Bugaçes. Dhe e rekomandoj çdo kujt që vjen në Elbasan ta provojë një herë, mos më të pa provojë një herë simit e Bugaçen e famshme të Elbasanit. Si pa përgatit tani një nga mjeshtret që e ka tradit den babaden, Moza Gjiasani. Ja ku është. Gati. Unë po ja mush gjithë se ka për gjithë, që ka gjeni. Shumë. Edhe ja u shërbejmë. Është trendi kësaj vere. Bugaçja, që është brum me shumë gjalp e futur në simite. Është një ushqim tradicional, mos e provoni në shtëpi se e pat që është i zhytur në yndyrë, dhe sidomos këtyre prindërve tanë të dashur që në kohën e pandemisë e kishin të ndaluar të dilnin jashtë, mos e jepni Bugaçe se mundet o këtu, edhe duke dashur të vini vetulla, thot populli, nxirrni syt. Po jemi te kryetari Basha, i cili shkon për biznese dhe bën shumë mirë që bën këtë lloj marketingu.
street food, është domethënë ushqimi i rrugës. Natyrisht ka mbetur traditë në Elbasan, por të vi kryetari i partisë opozitës, që nesër do të jetë nesër. Një të ardhme do të jetë thotë që do të jetë domethënë për qenë korrekt, thotë për qenë më korrekt thon militantët që ky do të jetë kryetari i qeverisë, zoti Basha, ai vetë vështirë se e ka thënë, e të ta bëjë reklamën e Bugaçes. Apo jo. Ndërkohë, pse neve ngurojmë të themi që do të jetë kryeministri i ardhshëm? Sepse deri më sot nuk është se kemi parë ndonjëherë ndonjë shtys ose ndonjë veprim të qenë për të qenë të zotit Lulzim Basha për të bërë kryeministri i Shqipërisë, për të marrë pushtetin, përveç faktit për të qenë njëra këmbë e cila e mban zotin Edi Rama ose shokun Edi Rama, si doni ju, që e mban pushtet. Sikur të iki Basha, ikën Rama për 24 orë. Por Basha me Bugaçe e me aktivitete tjera, zotin Rama e mban. Do thoni ju pse? Sepse ka një gjë, për shembull po flitet shpejt se do bëhen zgjedhje tani. Në fakt në tetor ka zgjedhje, po janë zgjedhjet në Amerikë, nuk janë këtu në Shqipëri. Si do të bëhet kryeministër? Ne do të citoj vetëm kur ka shkuar, jo për Bugaçe, por ka shkuar për asortimente tjera, ka shkuar për fruta, ka shkuar për perime, qep, patate, këto me radhë. Dhe çfarë ka thënë, ka shkuar në Facebook, e keni aty, thotë, ne, do të thënë këta, do t'i fitojmë zgjedhjet së bashku me shqiptarët. Pra, nuk do t'i fitoj vetëm Basha, po dhe shqiptarët. Do t'i kthejmë qeverisje normale dhe normalitetin vendit dhe do të punojmë për ngritjen ekonomike dhe ndërtimin e një ekonomie të fortë për shqiptarët që të prodhojnë mirëqenie dhe vende pune. Kjo është thënë që kur ka lindur njerëzimi. Ne do punojmë për rritjen ekonomike, për hapjen e vendeve të punës. Se në botë ndodh që ti thua si do ta bësh këtë gjë dhe ta hedhin votën. Tjetër po e zotit Basha, këto janë të fresta. Këto nga këto udhimet. Kjo situatë mund të ndryshojë vetëm duke kthyer vëmendjen tek qytetarët. Duke u kthyer paratë e vjedhura të grabitura nga kjo qeveri gjatë viteve dhe në veçanërisht 6 muajt të pandemisë. Duke u kthyer paratë. Si? Nuk e di. Duke i kthyer qytetarëve një qeverisje normale. Duke ulur taksat, duke thithur investimet e huaja, këto investimet e huaja. Kanë që kur vdiqen veri që të gjithë thoshin të vinë në një investim, po edhe nuk vinë, duke hapur ekonominë dhe duke bërë të mundur që të mirat materiale të këtij vendi të gëzojnë shqiptarët dhe jo vetëm një grusht oligarkësh. Mirë. Asnjë skem, asnjë strategji se si do të bëhet kjo gjë, e thot Basha, natyrisht fletë që Bugaçe është e mirë, dhe që fushat kur të kaloni atje, kaloni në mëngjes për Bugaçen. Se e prem këtë si ishte shumë e gjatë reklama, po kur në mëngjes në Elbasan para ose 12 se mbaron. Me gjalp ishte mirë, etj. Për militantët po themi, të dashur militantë, deri në këto momente zoti Basha nuk ka dhënë ndonjë shpresë se do të bëhet kryeministër. Thotë do t'i kthejmë Shqipërisë bollikun, po se si nuk dihet. Për pjesën tjetër të shqiptarëve, më falni se këto e kemi kështu të punës, për pjesën tjetër, janë uniform, do t'ju shpjegoj edhe më vonë se për çfarë shërbejnë. Atëherë po thoya për pjesën tjetër të shqiptarëve, po ju them dhe një gjë. Mos besoni shumë qofse nuk ju thon planin dhe projektit. Mos u përfshini edhe në biseda idiote dhe në debate të cilat të rreqin vëmendjen si puna listat të hapura dhe listat të mbyllura. Domethënë, kush do t'i hapi dhe kush do t'i mbylli listat gjatë kësaj kohës së zgjedhjeve që do bëhen. Po kryetarët Edi me Bugaçen do t'i bëjnë. Pse si kujtoni ju? Domethënë, hapen mbyllen listat dhe do vinë aktorë të tjerë, po jo më listat do t'i bëj. O kryetar Edi të hapura dhe kryetar Luli të hapura, ose kryetar Edi dhe kryetar Luli të mbyllura. Dhe ata do vendosin KPR-tën e gjithë këta njerëz të tjerë që ndodhen në parlamentin e sotëm, që thjesht i thua t'ia fusim shqiptarëve, ata ngren kartonin. Nuk diskutojnë ata. Çështja është që militanti i zi, militantësh dhe un kam dhe një foto të militantëve në mënyrë, domethënë, ky këtu është Bubi, lista të hapura apo të mbyllura diskuton, ndërkohë Mishi është atje. Pra nuk është për këtë desha të them. Dhe mos u përfshini në histori idiote të hapura ose të mbyllura, është çështja që kjo klasë politike, Luli, Edi, Saliu, Iliri, Monika, duhet të spostohen me dashamirësi, pa ja u marr pronat, se pastaj të hanë. Ne t'i themi, spostoni se do vi një klasë tjetër politike. Këtë themi duhet ja themi me pak ton të ashpër. Kjo është ideja. Po nuk bëm këtë gjë, do të rrim kështu duke diskutuar, të hapura të mbyllura pa ngrënë. Do të
këtu se përmenda Lulin, Monën, Saliun, Ilirin e tjera. Por ne kemi Lali i cili me nder u dhje këtë javë. I ndodhi një gjë që sa inauguroi atë Tajvani, i cili mori një hale me para i Tajvani. Mori aq parë se si keni dhe mori shumë kohë, përveç se pareve. Ai ka filluar në korrik të vitit kaluar, 2019. Do tha, do bëhet tani do bëhet një gjë shpejt kjo pjesa e Tajvanit. Mirë, zgjati një vit, pa një muaj. Në 1 qershor, e hapën. Në 6 qershor fap, edhe Avni Delvina ka bërë dhe një vepër artistike, se Avniu është një nga ata artistë të cilët janë në artin, si thua, bashkëkohor që kombinojnë situatën aktuale me art, dhe këtu Kristi do na nxjerrë Lalin, i cili është i zhytur duke ecur në ujë tek ky pellgu, tek ky përroj, sepse kishin harruar t'i bënin kanalet kulluese. U përmbyt gjithçka, u përmbyt dhe ky. Dhe e filloi Lali inaugurimin e parkut të Tajvanit, që quhet, e ka filluar me një ngjarje historike e cila do të mbahet mend që atëherë që u përmbyt Tajvani kur u inaugurua. Mirë. Problemi është këtu që shumë mirë që inauguroi, po atëherë na tha do të shkojmë thot nga një park estetik thot për syrin, që përdoret nga vetëm pak qytetar. Pra, ajo fusha para Tajvanit ishte përdoret vetëm nga pak qytetar në një park të transformuar që do të përdoret nga 10 fishi qytetarëve. Ky me ujë. 10 fishi. Pjesa e moshuara ka çik problem, typit të zbresin nëpër ato. Do të kthehet në park butik thot, në zemër të Tiranës. Okej. Ne shpresojmë shumë, sepse në fund fare këto janë gjëra që me lekët tona bëhen. Me lekët tona, me taksat tona. Për shembull, dje do të iknim bashkë me stafin, kishim edhe Kristin me vete, për fatin ton të mirë. Se pa makinë nuk iket jashtë Tiranës. E ne tham ta shijojmë këtë pjesën e largimit nga Tirana, me që hapet pjesa e makinave, po ikim. Dhe në një rrugë periferike fare, këte nga Muzezi, shohim policin me blok në dorë. 2. Një femër edhe një mashkull, të përkushtuar, të shiknin makina, pa na i trego këtë. Mi nxirr Kristi e di shohim, ky çifti këtu. Ala me djalit, 2 metra. Ai zbaton tabelën, tha. Po tabela pse është vënë atje, një zot e di. Ditë e diel, policin vënd që të merret ndaj me familjen e vet, polici bashkisë. Po, i kishte vënë makinave më poshtë. Ja do t'ju tregoj më poshtë, shihni këtu janë makinat. Këtu e kishte vënë. Ja, tani do kaloj një furgon i kuq. Ja, opa, edhe shihni policit kthehen, sepse atyre kanë mbaruar punën me ato makina, policit e bashkisë. Dhe këto para që merren, natyrisht që bëhet ky parku i bukur, park butiku, bëhet kjo e bëhet ajo. Një gjë nuk kuptova nga këta policët unë. Mirë, bravo që i vun këto gjopat. Po do ta shihni kur panë që unë po e filmoja, po shkojnë tek një makinë, banxinë çike, shife, shkojnë tek kjo makina. Aty bëhen pishman. O e njoftën shoferin, o thanë, na, kruhet kot. Pa u kthyer. Shikoni, rruga është aq e gjerë dhe fare pa trafik. Lali ka vendosur që këtu mos kalojnë makina, se ne kemi thënë, o janë nxirë jetën shqiptarëve dhe o i kthejnë kohën e komunizmit, ku makina kishte vetëm byroja, o nuk ka. Nënat, baballarët, gjyshit duhet të ecin në këmbë që të forcohen, të jetojnë nga 200 vjet, të ecin. Të ecin mos e kanë vënë. Jam. Të bëj një pauzë, unë do pi pak ujë, duke falenderuar Ecomarket. Ujin Lajthisa, Apkomin, Vodafonin dhe Bugaçen. Hani Bugaçe sepse ju bën mirë për fushatën zgjedhore, kthehemi vetëm pas pak sekondave.